pas rëmujës së aeroporteve, gjeni qetësi në një hoteli komod, me pronar mënyrë nazifin. Daisy in Detroit Metropolitan Airport, krejtësisht i rinovuar, që shkëlqen si jashtë dhe brenda, me 3 yje, 128 dhoma, mundësi akomodimi për të ftuarit tuaj në dasma, me lidhje direkte me autobus me aeroportin, me dhoma të pastra e personel të kujdesëm, mëngjes falas, parkim falas, mikpritje falas. Daisy in, bujaria shqiptare dhe komoditeti amerikan.